Engji është arratisur diku larg për fundjavë, por kush po e shoqëron bukuroshen? Engjëllushe Salihu është vajza e këngëtares së njohur Shyrit e Behlulit. Ajo ka kohë që ka nisur të ushtrej profesionin e këngëtares dhe po ja del shumë mirë. Engji është shumë aktive edhe në rrjetet sociale, ku ka një numër të madh ndjekësish. Përmes fotografisë së fundit, ajo ka treguar se ka shkuar në një vend të qetë për fundjavë, por nuk dihet se kush po e shoqëron atë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.